sa erdha në Tiranë, sa i bën makinë dhe kam një urim për gjithë besimtarët ortodoks kudo që janë zuar bashkët, Krishti u ngjall, Zoti ju ruaj dhe ju bekoftanve dhe o Zoti inshallah më mirë më të gjithë bashkë. Zuar bashkët edhe ja. Don se Luizi pati një agent të ngjeshur. Dhe pas ditë u nisë për në Francë, ku mbajti për herë të parë koncertin e ti, dhe herët në mëngjes ka marrë fluturimin për të kthyer sërish në Tiranë. Gjithimthi për të vajzat e ti, që se si Shkodrani nuk ka arruar të uroj të gjithë besimtarët ortodoksë. Sa po kam rritur në Tiranë, Shkodrani ka bërë një video nga makina, teksa uron besimtarët për festën e Pashkëve. Kujtojmë se Luizi është gjithmonë i kujdesshëm sa i përket festave. A i asjerë nuk arron të e uroj besimtarët e të gjitha besimeve.